Unë e kisha në për Rugovën, jena konë tonë me Rugovën. Ju e din, nashta nuk e dini ka ki ma të ri, për atë veç jem gjëna me fol diçka, amo nuk mundet populli jonë me dhonë vot mo në emën të Ibrahim Rugovës, se ai nuk është, ai nuk ekziston. E në emën të Rugovës, ai që jep vot, për mua është shumë gabim i madh. Pse në, qysh pse, po s'është ai me të udhëheq. Nuk është ai me të udhëheq, se po t'ishte ai s'ish ardh puna, nashta s'ish bo Albin Kurti kryeministër hiq. Po nuk është ai. Figura Ibrahim Rugovës, ju e dini krejt, është president historik. Ata nuk pi tham une, po e kanë thonë edhe tjerat parti. Nashta naj parti e ka thonë vetëm për përfitim të votave, amo kështu e konsideron populli president historik edhe do të mbetet ashtu.